Hajde, hajde, hajde. Të ngatë në zbedit. O, jes, si. Ku piqen me burë dali? A? Ku piqen dali? O, shuj, pre, ti, shuj. Piqen fakultet. Fakultet, dhujta? O, qashtu, piqen fakultet se këtu i këm bakshi. A, bakshi? Bakshi, shuj, pre, ti. Se adhin kryesore e këm fakultet, është të dhunë pre vin. E këta piqen bakshesh. A, bakshi. A, në shumë mirë në zbedit. Hajde, shumë la ka sukses. Faleminderit. Ha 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 ha!